In the role of the ambassador. Organizator, pjesëmarrës të ftuar nga vendet e rajonit. Faleminderit që më dhatë mundësinë që në emër të SPAK të përshëndes këtë forum të nderuar, i cili adreson një nga sfidat më të rëndësishme të vendeve tona, luftën kundër korrupsionit dhe kapjes së shtetit, duke u fokusuar në progresin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në integrimin në Bashkimin Evropian. Ky aktivitet i shoqërisë civile është një dëshmi e rëndësishme që ka lufta kundër korrupsionit te institucioneve publike dhe përkushtimin e përbashkët me shoqërinë civile dhe sektorin privat për të forcuar shtetin e së drejtës dhe për të krijuar mekanizma efikas për të ndaluar korrupsionin dhe krimin organizuar si faktor të domosdoshëm për zhvillimin e qëndrueshëm dhe për parimin drejtat arsimit në Bashkimin Evropian. Për të qenë të suksesshëm në luftën kundër korrupsionit, nga pikpamja penale, ushtrimit të djegjes penale, vlerësoj se është nevojshme të kemi disa mjete apo disa instrumente në dorën tonë. Shumica e vendeve të Ballkanit, dhe kryesisht të Ballkanit Perëndimor, e kanë kuptuar këtë dhe paga shumë të gjithë janë në të njëjtin trend, duke krijuar fillimisht struktura të posaçme, antikorrupsion, prokurori speciale antikorrupsion apo kundër krimit të organizuar në shumicën prej vendeve të rajonit, pavarësisht se mënyrës se si janë organizuar dhe si funksionojnë, pasi diku është më ndryshe, diku më ndryshe, por strukturat të tila të posaçme ekzistojnë në Macedoninë e Veriut, në Republikën e Kosovës, në Malin e Zi dhe në shtetet të tjera. Kjo është gjëja e parë që duhet, mendojmë dhe vlerësojmë dhe koha deri tani na ka dhënë të drejtë, kjo është gjëja e parë e rëndësishme që duhet ndërmarrë me qëllim të qenit të suksesshëm në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar nga pikpamja penale po flasim. Krahas pasjes së strukturave të posaçme, siç në Shqipëri është SPAK për luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, patjetër është e nevojshme një legjislacion i mirë. Dhe ne në Shqipëri kemi një legjislacion të mirë sa i takon ndjekjes penale, kodi procedurës penale, kodi penal apo ligjet të tjera që ndihmojnë në ushtrimin e ndjekjes penale strukturën e posaçme, por edhe gjithashtu kemi edhe garancitë kushtetuese dhe ligjore që kjo strukturë e posaçme të ushtrojë në mënyrë të pavarur, të pandikuar funksionet e saj. Kur them pavarësi, kam parasysh pavarësinë jashtme nga pushtetet e tjera, por edhe pavarësinë e brendshme që është pavarësia e prokurorëve të çështjes në ushtrimin e ndjekjes penale dhe pavarësia e tyre nga drejtuesi i prokurisë apo nga strukturat të tjera në prokurori. Tjetër faktor i rëndësishëm që ka impakt në ushtrimin e ndjekjes penale, veprat penale të korrupsionit dhe krimit organizuar, është pasja e një infrastrukture të përshtatshme. Investimi në teknologji, në mjete dhe teknika të përshtatshme hetimi. Krimi ka evoluar, format e shfaqjes së tij tashmë janë shumë të sofistikuara dhe ne na bie e bara që ti përshtatemi këtij niveli sofistikimi të krimit të korrupsionit apo të krimit të organizuar dhe kjo na detyron që të bëjmë investime në ato që u thash, në përmirësimin e teknologjisë si dhe mjeteve dhe teknikave të hetimit dhe ne si SPAK, si strukturë posaçme, jemi përpjekur dhe kemi arritur që të investojmë pikrisht në të drejtim dhe falë edhe këtij investimi rezultatet janë të prekshme në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Aktualisht SPAK mund të quhet një strukturë konsoliduar, pasi ne tashmë jemi në organik të plot, 20 prokuror, aq është organika e miratuar, kemi gjithashtu 60 hetues të byrosë kombëtare të hetimit, kemi 12 hetues financiar, kemi gjithashtu sektorin e ekspertizës, si dhe kemi dhe stafin administrativ. Pjesë e strukturës sonë është edhe bërthama kombëtare e përgjimeve.
e cila dhe ajo ka rolin e saj në pasjen rezultat të në hetimet tona. Tjetër përparësi apo prioritet i strukturës së posaçme është edhe bashkëpunimi ndërkombëtar. Tani, për masat që ka marrë krimi, që është krimi organizuar, por edhe korrupsioni, pasi një pjesë e parave që burojnë nga veprat penale me natyrë korruptive, transferohen në vende jashtë në vende të tjera jashtë Republikës Shqipërisë dhe domosdoshmëria e bashkëpunimit ndërkombëtar është jetike. Dhe struktura e posaçme, SPAK, i ka kushtuar shumë rësi bashkëpunimin ndërkombëtar me agjensitë partnere të zbatimit të ligjit. Dhe me kënaqësi konstatojmë se kemi ndërtuar një partneritet konstruktiv, shumë konstruktiv, me agjensitë homologe, qoftë në vendet e bashkimit evropian, qoftë edhe në vendet e rajonit, ku në vendet e rajonit mund përmend një bashkëpunim shumë të mirë me prokurinë e posaçme të Maqedonisë së Veriut, me prokurinë e posaçme të Malit të Zi, me prokurinë e posaçme të Kosovës. Ky bashkëpunim ka kulmuar qoftë me krijimin e skuadrave të përbashkëta hetimore, ku SPAK ka aktive 35 skuadra të përbashkëta hetimore me vendet e Bashkimit Evropian dhe jo vendet antare të Bashkimit Evropian, me vendet të Ballkanit, si dhe me vendet të Evropës. Gjithashtu, bashkëpunimi është i konsoliduar edhe në shkëmbimin e informacioneve në kohë reale, pasi hetimi kërkon pikrisht këtë, që informacioni të merret në kohë, sepse dinamika është e tillë, sa që vonesa informacionit mund të çojë dëm hetimit. Një përparësi thelbësore SPAK, e theksova e thash pak më parë, është pavarësia institucionale. Dua të sjell në vëmendje garancitë kushtetuese dhe ligjore që e garantojnë këtë pavarësi, por edhe puna që kemi ndërtuar në këto vite me qëllim që mjedisi ku prokurorët punojnë dhe ushtrojnë funksionet e tyre të jetë i asaj natyre që të ushtrojnë funksionet në mënyrë të qetë, të pandikuar nga pushtetet e tjera, të pandikuar nga krimi i organizuar dhe qëllimi i vetëm i tyre të jetë po ndjekja e faktave, ndjekja e provave me qëllim finalizimin e një akuze të suksesshme në përfundim të hetimit. Sa i takon rezultateve të prokurorisë së posaçme, ajo që mund të them është që ne në muajin dhjetor bën 5 vjeç, SPAK bën 5 vite nga fillimi i funksionimit të tij dhe këto 5 vite kanë dëshmuar se struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka kapacitetet, ka aftësitë për të ushtruar ndjekjen penale ndaj subjekteve të ndryshme pavarësisht profilit të tyre politik apo publik, si dhe kundra profileve të larta të krimit të organizuar. Po të shikosh edhe larmin e subjekteve që ne kemi arritur të ngrëm akuza, apo i kemi në hetim, apo kemi përfunduar me një vendimarje, tregon qartë se ne shikojmë zyrtarë të niveleve të larta në rang ish kryeminist, ish zëvendës kryeminist, ministra, deputet, gjyqtar gjykatës lartë, gjyqtar gjykatës kushtetuese, gjyqtar të apelit, gjyqtar të shkallës së parë, prokuror të gjitha niveleve, administratë të lartë shtetërore, punojës policie të nivelit të lartë, kryetar bashkie, ish kryetar bashkie, dhe tash këto duhen parë gjithmonë si një tregues, si një indicie, si një shenjë se struktura e posaçme po maturohet dhe po rritet dhe është në gjendje që të, jo vetëm në gjendje nga pikpamja e përdorimit të mjeteve dhe teknikave të hetimit me qëllim sigurimin e provave dhe ngritjen e një akuze penale, por për të patur në fund një vendim fajësie, pasi vetëm vendimi i fajësisë është tregon edhe një proces të penal të suksesshëm. Gjithashtu sa i takon krimit të organizuar, kemi patur rezultate të prekshme gjatë këtyre viteve, duke proceduar penalisht personazhe
që deri dje as nuk mendoheshin që të prekeshin, por ja kemi arritur dhe këtu duhet përmend edhe një herë falë dhe bashkëpunimit me agjensitë tona partnere, me të cilët kemi një bashkim, një bashkëpunim shumë të mirë dhe të vazhdueshëm. Gjithashtu, jashtë fokusit të SPAK, nuk ka ngelur edhe goditja e pasurive së vënë nga krimi, dhe falë dhe legjislacionit shumë të mirë që kemi në dispozicion në këtë drejtim, kemi arritur të sekuestrojmë dhe konfiskojmë si produkte të veprës penale, apo si produkt, si pasuri me origjinë kriminale, vlera të konsiderueshme që mund të shkojnë deri në 150 milion euro dhe diversiteti i pasurive apo aseteve të sekuestruara dhe i të konfiskuara shumë i larmishëm. Kur themi të pasurit të sekuestruara dhe konfiskuara, objekt sekuestrimi dhe konfiskimi janë edhe pasurit që rrjedhin nga aktiviteti kriminale organizata kriminale, por edhe ato që rrjedhin edhe nga krimi i korrupsionit. Sidoqoftë, lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar nuk është një sfidë institucionale vetëm e SPAK. Patjetër, ajo kërkon një angazhim të gjerë, jo vetëm të institucionave të tjera, por edhe të shoqërisë e të gjithë aktorëve të saj. Në këtë drejtim, bashkëpunimi me shoqërinë civile është jashtëzakonisht i rëndësishëm për SPAK. Shoqëria civile luan një rol thelbësor në monitorimin e punës së institucioneve tona, duke ofruar së pari një pikpamje të paanshme për impaktin e veprimeve tona dhe duke kontribuar në rritjen e përgjegjshmërisë dhe transparencës. Vlerësimet e pavarura të shoqërisë civile ndihmojnë në identifikimin e dobësive të sistemit dhe ofrojnë rekomandime të vlefshme për përmirësimin e mëtejshëm të punës tonë. Përveç kësaj, shoqëria civile është një partner i rëndësishëm në shpjegimin e fenomeneve të korrupsionit dhe krimit të organizuar për publikun e gjerë. Korrupsioni dhe krimi organizuar janë fenomene komplekse që shpesh zhvillohen në mënyra të ndërlikuara dhe të padukshme për shumicën e qytetarëve. Përmes analizave të thelluara dhe ndërgjegjësimit publik, shoqëria civile ndihmon në nxjerrjen në pahë të këtyre fenomeneve, duke i bërë ato më të kuptueshme për publikun dhe duke ndihmuar në ndërtimin e një kulture të tolerancës zero ndaj korrupsionit. Një tjetër fushë ku bashkëpunimi me shoqërinë civile është e rëndësishëm është edhe lufta kundër pastrimit të parave. SPAK e konsideron këtë si një nga prioritetet e tij kryesore, dhe bashkëpunimi me aktorët e shoqërisë civile është i rëndësishëm për të siguruar që paratë e pista të mos infiltrojnë ekonominë tonë dhe të mos përdoren për të financuar aktivitetet e paligjshme. Në këtë drejtim, analizat e specializuara të ofruara nga organizatat jo qeveritare dhe ekspertët e pavarur janë një burim i rëndësishëm për të kuptuar tendencat dhe për të përmirësuar strategjitë tona në luftën kundër pastrimit të parave. Një aspekt tjetër kyç që dëshiroj të theksoj është roli i pazëvendësueshëm që shoqëria civile duhet të luajë në mbrojtjen e pavarësisë së agjensive legjislatuese përballë presioneve të mundshme nga pushtetet e tjera, qofshin ato politike, ekonomike apo të natyrave të tjera. Pavarësia institucionale është një nga kushtet themelore për një drejtësi të drejtë dhe efektive, por kjo pavarësi nuk është e dhënë një herë e përgjithmonë. Ajo duhet të mbrohet dhe forcohet në mënyrë të vazhdueshme. Shoqëria civile, me zërin e saj kritik dhe mbikëqyrës, ka një përgjegjësi të madhe për të siguruar që agjensitë ligjzbatuese të tilla si SPAK të jenë të mbrojtura nga ndërhyrjet apo presionet e padrejta që mund të minojnë integritetin e tyre. Kjo mbrojtje vjen përmes transparencës, monitorimit të rregullt dhe përpjekjeve të përbashkëta për të ndërtuar një opinion publik të mirë informuar që të mbështesë fuqizimin e institucioneve të pavarura, duke i bërë ato më të forta përballë sfidave të ndryshme. Në përfundim, me lejoni të theksoj se SPAK është plotësisht i përkushtuar për të vazhduar punën e tij të pandërprerë dhe për të mbajtur standarde më të mira profesionale dhe etike në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ne jemi të bindur se përmes strukturës sonë të specializuar, pavarësisë institucionale dhe infrastrukturës avancuar, do të vazhdojmë të luftojmë këta fenomene negative që minojnë progresin dhe zhvillimin e shoqërive tona. Por siç e theksova, kjo luftë nuk mund të fitohet vetëm nga institucionet. Ajo kërkon një angazhim të përbashkët dhe të gjerë nga e gjithë shoqëria, veçanërisht nga shoqëria civile. Ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj dhe për angazhimin e vazhdueshëm në luftën për një shoqëri më të drejtë, më të ndershme dhe më të zhvilluar. Faleminderit.